Shija e anës mundësohet nga Ciao Berto, Franke, Monini, Ponti, Riso Scotti dhe uji Tepelen. Shija e anës. Tepër të bukra, si kurdele. Dikush kishë shkruar një ditë, Allah hile tha veç pasta dhe me bote. Në shkrejti di po tëftuarit, preferencat e tyre, se dhe te utën e mpyta, te utë, pasta ores, pasta. Di qel ndriqon, ti makaronat pa mu. Po i hanë. Nuk musha. E pse? E pas ke shkrit, lumë. Veç i shkruva, oj flakaresh, hajde në emision. Vrapoeja në gjirin tim. A ke playback shkjo? Jo. Po, a kështë bo dhe një fmi. I ke dy vajza dhe një djallë, nështë edhe një djallë, 2 me 2 mi bo. Mirëmëngjesi shikues ka do që përna ndishtë në këto momente Kosovë e diasporë. Me shpresën që jeni mirë në këto ditë të zymta me shi e temperaturat e ulta, por jemi në vjesht edhe pak vjen dimri edhe ma ndej hape qeli. E pyta dikon isha në taksi, taksistin e thash, o zot, që thash, a të pëlqen të shiua? Tha, o des ta unë në shi. I pëlqen qatë shumë, mu më smu në shikus. Edhe një detaj, 50 minuta e më rotullu me taksi sot për me e gjithën e Borzilokut, bazilik po i thëmë prej anglishtës basil, gjithën bimore shumë aromatizuese, e cila jep shumë shije pizzave dhe pastave. Më në fund tash marketi fundit, bile i thash caki o më fali, thash bre po s'po muj mi gjithet. Më stanin tha onë, veç ja kom shkru i gjitha edhe u gëzova shumë. Edhe pse hoqador, thash do t'ja bëj të utës pastat pa borzilok, po jam e lumtur që i gjeta, sepse magjia qëndron aty. Kemi edhe hudrën, kemi pasta ma falde për ndryshme, me qenë se fola shikues, pastat të gjata nga Garofalo, pastat artizanale italiane, shumë të njohura, vjen mirë që të në tregun ton, i gjejmë në të gjitha marketet, qojmë se të uta i ka provu ndonjëherë në Itali, apo dikun Kosovë, për mu hera e parë që isho të tilla. Më tha, mi gatuaj pastat pa mish, thash pa mish ku me t'i gatu. Kemi salcën e domatës, hudrën, e kemi vetëm sa për arom. Do ta shihni pastaj procedurën. Pra edhe njerë mirëmëngjesi ka të që përna ndisht në këto momente, jemi live në kanalin tonë zyrtar shikues në YouTube. Mos ndroni kanalin sepse me Zespres të takoj të utën, mund të them që ka 4 vite apo rreth 5 vite që ka qenë takimi ju një fundit. Fal flakareshës, i kishte mbush ka nga 20 vite, edhe Vesa ja kishë bo tag në story në Instagram, veç i shkruva, oj flakaresh, hajde në emision, tha, oj anko me shku në Vatikan me filharmoni, thash, hajde para Vatikanit. Kështu që vetëm pas pak, të uta kurti do t'na vite këshia e anës, ku ka për t'na rëfyër shumë qka, sepse 4 vite nuk janë pak, e kemi super të angazhuar me operën, bashkëpunim me filharmoninë e Kosovës, me koncerte. Si po kalon ajo këtë det me fëmijët, rutina, do të na vime ndonjë bashkëpunim, për ndryshe kanë ardhur pyetje dhe komente të ndryshme shikues, një prej tyre ka qenë Teuta është zemra e Mitrovicës. Besoj që dhe ju pajtohemi edhe unë, kështu me s'po pres që na vi këtu dhe të na përgjigjet, e të na tregoj se çka ka të re në jetën e saj.
krejt në fillim para se të futem te kuzhina sepse po e shihni uje po vlon, a? Ja. Hajt ma si u afrova. Ja si duken pastat ma falde, a? Ja i kemi si dredha. Besoj që do t'jenë shumë të bukura në pjatë. Nga Garofalo, po du me përshëndet që aber të shikues, po vazhdon Golden Week, vetëm edhe 2 ditë, edhe 2 ditë shfrytëzojni Golden Week me çmime promovuese. Made in Kosova, kuzhina, kauç, ka do që keni nevojë, plus shfrytëzojeni 10% nga shija anës kur të vini këtu, mos harroni. Pra pasat Garofalo, Skoti, uji te Pelena, uji më i mirë shqiptar, rreth 30 vite në treg. S'është e lehtë të qëndrosh në treg, po kur kemi produkte cilësore, ato i mbjetojnë kohës. Plomsa o shok që jep jetë emisionit me lulet e ndryshme, sot na ka cilë Dera Mani. Për ndryshe kjo lule këtu nuk e di si e ka emrin, por që ka lule e vjeshtës. Edhe mu po pëlqen shumë. Adelin Selmani, @aesthetics, për këtë super grim. Dhe këto flok, së është super grim i prej ka flok. Për flokët pra që i kemi lidh shikues, dhe për këtë grim, dhe s'po humbim ko, po futemi në kuzhinë, sepse, ja, ujna ka vlu. Shumë shpejt të fillojmë të gatuajmë super pastat ma falde, të gjata, të mira, o zot. Ja, pra dhe borziloku i famshëm. Super pasta, me zis po pres. Po shkojmë vetëm me një reklam. Me reklamën e pastave më të mira italiane në vend Garofalo dhe kthehemi me njëherë për t'i gatuar super pasta që na marrin kohë hiç më shumë e hiç më pak se 15 minuta. Shikoj sa në momenti për të gatuar super pastat, më ka marrë malli, po dikush kishë shkruar një ditë, alla hile tha veç pasta din me bote. Është krejti di, po tëftuarit, preferencat e tyre, se edhe te utën e mpita, te utë, pasta ores, pasta, ta vëlla. Okej, pa humbur kohë, çka kemi këtu? Këtu kemi, që me nxe gjeta, borzilokun e freskët. Gjetën e borzilokut, bima super aromatike, o zot. Kemi djathim parmezan, për mua djathim më i mirë për pasta, super aromatizues po ashtu. Kemi 3 thelb hudre. Në qoftë se i keni hudrat më të mëdha, shkoni me 1 thelb, unë do të përdori 3. Kemi salsën e nga Staria të domateve. Nuk e kisha atë të qelçit, në market gjeni jo të qelçit bleni, sepse më shumë fatkeqësisht kam menduar që kam, po mu kanë harxhu, kështu që do të shkojmë me këtë. Ndryshe vaj më i mirë italian, ekstra i virgjer, vaj Monini dhe pastat më të mira artizanale italiane, Garofalo. Sot e kemi tipin mafalde që janë të gjata, ja, do t'i shihni. Ja, sa interesant. Kur i gjeni në market, mos i thani. Gjithmonë ju them, jo pastat e gjata t'i thani. Ja, tepër të bukura, si kurdele. Okej, ja, do t'i zhysim në këtë mënyrë. Dhe këto duke u zbut, do të përfundojnë vetë në tenxhere. Ja, dhe pak. Si gjithë një pasta, do t'i zijem al dente. Me njëherë, në fërtirën tjetër, do të vendosim vaj ulliri, ja kështu. Dhe me njëherë, bashkë me vajnë edhe 3 thelbat e hudrës. Për 5 minuta, do të presim derisa hudra ta merë ngjyrën kafe të hapura, sepse do të zbutet dhe do të eksplodoj me aromën e tij. Pastaj do t'i largoj më vonë, por fillimisht na duhet ajo aroma, fuqia e hudrave. Dhe pastaj do të vendosim edhe salcën. Tash pasta është tepër e thjeshtë. 15 minuta dhe do të shkriheni. Ja pra, po shihet pra edhe hudra si e ka marrë ngjyrën. Ja. Okej, është momenti për salcën. Ju thash më herët, shikues, star, salca domateve star, ju shkoni me qelë, se këtu ka shumë pak, po do të mundohemi. Ja. Ja.
Okej, tani tek salca domate shikoj do të vendosim pak krip, gjithnjë krip deri tek shija e anës. Pak piper të zi, ja kështu. Dhe fërtirën me salcën e kemi në temperaturë mesatare. Do ta lëm ju në shtëpi, mos harani, gjysora. Sepse salca ende aromatizohet nga hudra. Pastat pothuajse na janë zije. Mos harani, al dente, ja si duken, o zëtë sa të bukra. No comments. Ja, pra. Tani, këtu do të vendosim pak parmezan, jo shumë. Ja, kështu. Do të marrim pak nga uji pastave, ja, kështu. Do ta vendosim ja këtu të fërtirja. Ta përzijem mirë. Ja. O, zëtë, çfarë arome po vjen. Ja. Tani, momenti për disa gjete borziloko, ja do të marrim gjetet e borzilokut. Do t'i vendosim tek salca, ja kështu. Pa bishta. Ja, pra kështu. Marrim disa nga gjetet. E freskëta. Ja, pra. Okay. Për 2 minuta ma falë dhe pastat që kuhe si kemi gati. Ja, pra salca na është super aromatizu nga hudrat e borziloko. Unë them krejt në fund, vendosim vetëm edhe pak ujë, ja kështu, pak ujë nga pastat. Ja, edhe një herë. Dhe do ta mbylli për 5 minuta, ju në shtëpi për 15 minuta tjera, që aromatizohet ende më shumë. Ja, po e mbyllim dhe kthehemi për t'i servuar. Hajde të shohim a salca gati. Gati po duket, ha? Wow. Hajde ta provojmë pak. Hajde pak. Ai. Shikues. Ja. Një sekund. Krejt është zbut hudra. Tani, ju thash në fillim, para se t'i zhysim pastat ma falde, ja, thelbat e hudrës, do t'i largojmë. Mu isha me gjetë edhe tretën, se është shkri. S'po muj me gjetë. Na bëft mirë për da ha. Atëhere, ja, shumë e thjeshtë. Po e ndalim shporetin. Edhe pastat na janë zi, ja. Do t'i marim direkt kështu, dhe do t'i zhysim, ha. Hajde. Ja, shumë e thjeshtë. Nga të nxjerja drejt në fërtere. Ja, pra. Direkt në fërtere. Tani, gjithë masën do ta përzijem, ja, kështu. Fantastike. Hajde, t'i shojmë sa të bukra duken, ha, këto pastat tona, ja. Ja. Tani, krejt në fund, do të vendosi edhe pak nga parmezani, ja, që kemi ende më të shishme. Pa tjetër që do të shtojmë edhe pak nga uji i pastave. Sepse djathi bashkë me ujin e pastave, sepse pastat janë nga brumi. Dhe uji është më i trash, krijojmë një salcë, ja kështu. Hajde edhe pak. Pastat ma falë janë gati shikues, kemi 2 pjata këtu dhe shkoha që të ham bashkë me të ftuarën tonë. Okay. Ja, pra do t'i rotullojmë kështu me ndihmën e pincetës dhe të krijojmë një pjatë të bukur.
Hajde edhe pak. Ja, kështu. Shkoj me pak parmezan, krejt për fund, ja, kështu. Dhe, do të vendosim edhe gjethën për dekor. Ja. Një sekund. Ja, pra. Ja, kështu. Ja, pra. Shumë e lehtë. Shikoj së rikëthyem nga marketingu momente me hangër, sa s'na karte në ta. S'kom qare pa i qiru se, o zotë sa mi për duket. Ati anisi bre, pa edhe qka? Pi anisi, sa merë vesh ajo. Hajde, dhe i sa të vjen të uta, e pi anisi po ha qëtu se ja ka nisi dhe ashtu muftov. Kur hëna del, Bi qëndri qanë, ti makaronat pa mu. Po i hanë. Nuk musha. E pëse? Ty e pa pjatën, mu me marrë me mend pëse të ndukat shumë edhe me fillu. Sinqerisht po. Po të mira, kokën. Apo? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes. Ana, si të kanë? Mirë se pjarë. Mirë se ju gjej. Ku je bre të utë? Që, te uta, që ku është? Kënja 4 vite shikus nuk kemi pa, edhe e pyta se nuk disha a është mish ngrënë se tha unë ta s'kisha dash, ta pasta, tha me mesh, se thot shikus të thojnë shikus, ana si si jash, ka kursi pare, jesë kam kursi. Nuk është që, do me thonë, nuk jam mish ngrënëse, po nuk është edhe që, bojt, mësë me hungër me sheq, do me thonë, moj me shty pa mesh, do me thonë, jo ma tepër ka bylmeti, do me thonë, e du shumë qumshtin, djathin, jom shumë letë sa i përket zgjedhjes ushqimit, nuk është që du ashtu të me bollok ose me qenë shumë i ndyrë ose kështut, jo. Shumë ushqim atë letë. Po mor. Faleminderit që ma ndëgjove Hera par, dëshiren. pa tjetër sepse unë gatua i shikues për dëshirën e të ftuar, vetëm më ka shkruar një ditë bësh një në Instagram shumë ka kish. Ta pash zotin dha veç makarona dha dherë me bo. O tash di gjithë shka po të ftuarit po kërkojmë pasta. Plus, ja ku e kemi të uta kurtin shikues, se kam taku që 4 vite, po dukesh për mrekulli. Faleminderit shumë. Edhe me pesh, edhe pse më tha që 10 kg ta i kom shtu, po atëherë qenë ke duksi anoreksike, perfekt je me pesh. Faleminderit shumë. Okej, në vaj ulliri, kam skuqur, e kam lënë për që ta merë ngjyrën kafe të artë hudra, që e ka aromatizu pastën tonë, plus borziloku. E pas ke shkrit, lumë. Me të vërtet. Edhe një tash faleminderit shumë, që e ndëgjove, do me thonë, dëshirën edhe une si nanë, kuptohet. Jo më gjendje, do me thonë, edhe buke djatë më ma servu dikur gatshme më knaqë. Para mendo se tonë kom ty mbaru vetë, besoj që gjitha nanat e bashkëndjenjë. Pa tjetër. Nuk është që nuk e bëj me knaqësi, do me thonë e bëj me knaqësi më të madhe edhe çdo herë duke marrë parasysh që fatmirësisht fëmijët i kam që e dojnë bukën, kanë qef me provu shije të re, nuk është që janë picky eaters apo që qesin naze shumë. Thjesht, ndoshta i kam 3 dëshira të ndryshme mbrenda darkës. Çka dojnë? Po 3-ja, do me thonë, i hajnë pastaj me qef. Hajde, hani, herë. Këta, do me thonë, kur jemi të pastat, Okej, folti së një për mund. shambull, Dori edhe Dana i dojnë pasta që janë me sos të bardhë. Okej. Do me thonë të cilat janë me 4 djatrat për shambull, me parmezan, me sos të hudrës, hudrën e kom pjesë kuzhinës të pa ndashme, do me thonë sa që
Dari sidomos është në gjendje thelbat e thata i hanë kështu. Wow. Komplet. Fëmijë shëndetshëm. Që e marr parasysh që është një antibiotik kështu i pastër. Ndërsa vajza e madhe, Aja, tash nuk kanë kohë na hajnë shumë mirë, po që mu më del punë shumë, si nanë si kuzhinjere, sepse duna 3 mënyra të ndryshme. A mos priton? Jo, asnjëherë. Kur është puna te ushqimi, sinqerisht nuk pritoj. Tash, unë po du me të regu për që të pas, hajde haqë tash se u ftofën. Për ndrysho, për mu, shikus tash më herët, nuk e di për te utën është risi, po ky lloj i pastës ma falde, për mua është risi, s'kom pa ma herët. Edhe, ku do është ta me dalë të salca, që theme, munoho me shpik diçka. Unë pata shumë pak salcë domatës nga stare, si e rrita sasin, me pak parmezan dhe ujtë pastave. Po fiks, është që kjo gjinshmëria, unë mendoj të një kuzhinjer, duhet me pasat gjinshmërinë se logikisht e kemi nga ka një jetë shumë fatkeqësisht shumë aktive në ngarkut. Edhe do me tonë me duna me mendu 2 ditë ma herët me dalë mi siguru se anë të në shpe, se nuk kom ko prej punës me dalë pastaj me i ble. 50 minuta e më rëtullu sot për borzilokun shikus e gjinë, hati se uftëpëm shikus. Po duke si me qenë ajvar, po së është ajvar, o zëtë sa e mirë. Shumë bina. Që ma bëm rafsh? Unë jam një ndërnjerë që nuk bëj rafsheq. Shqyqyrë, se unë i kam tëftuarve, nëse së pëlqenë, tu i s'pëm pëlqenë, mu shumë po më pëlqenë ka shikus. Jo, nëse du me dalë për situatës, është edhe ajo, unë i thomë bardhë, a vedin? Po në këtë ras jo. Sinqerisht po se unë e thjesht e di që ka du, edhe momentin që nuk është që të tregoj qysh me i bo, po unë mendoj që një ndër receta që janë ma e thjeshta një herët tepër e shishme është kjo, me sos të domate dhe budë. Ate pak e ëmbële, po e vrenë që së është shumë i kripër? Absolutikisht nuk i, do me thonë, pikrisht që e deshta me cekë që e ka atë ëmbëlsin në veti. Kështu që du me, edhe unë e du pa tjetër edhe pse ceka ta për të risi, ndërsa una për mu... Me boa? Okej, hajt, fol. Jo, na Mitrovic, po vlasë sinqerisht para luftës, nana i ka pregatit shumë. Po nuk është kam kuptohet Shqip që shi kemi tonë, dhe me tonë nuk ju kemi referu në termin e normal që shedim që Italia i ka për se cilën lloj të pastave emrin adekuat, na i thonë makarona krejtve. Po vëm. Edhe prandaj nuk është të mu kujtu sakt emri, po besom kom ata shujt me mesazh, se si kom i kalzu mamit edhe kom e pa mamit, për ndyshe e majnë men, kështot, sigur. Edhe forma se pikrisht unë e po qudita qysh nuk jo në konë e një kohë gjatë. Zdi, për mu era paras Itali nuk rastis në këtë loj makaron, për ndryshe ta kësha sugjeru me bo një emision së shpejte, ma ndej të regoj mas pastave, kër e kemi bisetën kryesore. Uj të peljen, pive uj, a konsumon produkte vendore, po më intereson. Për ndryshe uj të peljen është që 30 vite në treg, mu po më vjen mirë që tash produkte tona edhe nga Kosova kam fillu pak më vonë se Shqipëri, si kemi më herët në tregun tonë, po edhe tona po futen andej. Konsumon produkte vendore? Pjen uj, atë pëlqen uje, ka njerë që thonë jo mërë, në 2 gota ujnë dhe të pi? Jo, përgjithsi jam shumë konsumuse e regullt, tash po të tingloj e regullt e ujtë, sepse mendoj që nuk moj pa ujtë. Edhe mendoj që është langu më i shëndoshi që ka mundet njeriu me marrë gjatë ditës me konsumu, veç benefite kuptohet, duke marrë parasysh që deri në 2 litra në dite do të me i marrë një njeri në dozë normale nëse veç e kemi një shëndet plot për flasë. Sa i përket langjeve tjera, nuk është që konsumaj shumë. Unë i kom gjohën krejt. Hiq Coca-Colën tash veç masive që jemi, adin kur e shioj me hamburger, e shioj me pizza. Adin kjo, unë mendoj që kjo është pako, nuk mund është me ndo, për mu. Kemi një pije pra interesante, kemi mikse kollën edhe portokallin më vonë gjatë bisedës që kemi provu. Kemi folë shumë më vonë, du ta lëm shikues të utën me hangër, por e kom një dhurat sepse te pelena në kemi nga Argo Grupi, edhe nga Argo Grupi, po ta dhuroj një shishe verë, babuna është e kuqe, edhe 2 ditë, vetëm edhe 2 ditë në ndojnë deri në muajin dhjetor, muajin festivun e quaj, po ashtu dhe nëntore është, muaj festiv, muaj kuqezi gjithë shqiptarëve, unë them. Këtë e ke nga Argo Grupi, babuna nga t'i këfeshe. Shumë faleminderit. E di që kam me të pëlqy. A ja dhuru se vera, se mas pari së pyta.
Po. Apo më shihet kamera, ma kam lu ftyrën të uta ajo, shikus. Që e lërgoj, se s'dita. Po, problem. Besoj, ja kom qëllu me dhuratën për muajin dhjetor. Po, ke qëllu. Une, po t'lu ty me hangër. Po na shojnë shikuesi, do të kthehemi pastaj pas marketingut, sepse kemi shumë për të folur. Me fjalët e tuaja, ata gatuajnë, ata të cilët janë zgjuar tani, sepse disa sa janë zgjuar se kanë parë recetën e shohin më vonë në YouTube. Aja vjen ajo. E cila nuk me ata do të komunikosh sepse kemi diasporën këto momente që po na shohin. Publik i dashur, të cilët gjendemi në Kosovë dhe në diasporë. Sinqerisht, kjo pjatë që sapo na gatoi Ana nuk don shumë kohë. Do të thonë thjesht për 20 minuta max, edhe del një shije shumë unike, shumë e mirë, njëherët edhe shëndetshme, që nuk të fryn, nuk trash, edhe nuk trash nëse i zin al dente, a? Thuja që al dente? Kërkoj falje që nuk e ceka, do me thonë momentin që te prohet, atër gjithçka që te prohet, nuk nuk duhet. E të ty, mos të ndrojnë kanalin, sepse kthehemi shumë shpejt. Mos të ndrojnë kanalin, sepse kthehemi shumë shpejt. Shikues të dashur, u rikthyem nga marketingu, vetëm për ju në këtë ditë mëngjesore do ta këndoj një këngë shumë të dashur, që unë e du një herët shumë. Hajde, cila është ajo, shikues? Ndoshta, dikur në vjeshtën e shumtuar, kur gjethet binin dhe venit e shqip, saroj do t'putra që mi fale, dhe jetën që ma more ti. Kthehu pran, si engjëll qelijake unë, vrapo e dashura ime, vrapo eja në gjirin tim. A ke playback shkjo? Jo. Wow, Duart Rokiti shikusa, Farzania, kur më i keme bo koncert, po të dikosh me shikusve? Shumë shpejt, kismet. Hajde për hajde, 2026, në? Vërtet, thëmë, ndoshta mendojnë që një kohë gjatë i kam mashtru publikun në këtë rast. Je vonu vëlla, dorën zemër. Është shumë e vërtet, po sinqerisht Ana është një diçka e keqe që na ndjek neve në përgjithësi. Ne mendojmë që momentin që një person e qet veten shumë, e reklamon veten shumë në këtë aspektin e angazhimeve të veta, jo me do mos ne që nuk dalim apo nuk ekspozohemi, nuk kemi punë apo jo. Ndoshta unë e qet shumë kam punë sa që unë e harroj me postu diçka, me reklamu diçka, e di që nuk është e mirë. Ato, tash edhe kjo i ka anën tjetër negative. Po edhe pse, se shikus me ndojnë që e nane të rëfmive të spunon një boan vise, të nditën gatun. Ti ke disa puna, hajde në umroj? Një dit, që po të tregoj sinqerisht, një dit e mora orën e vajzës, edhe Samsung smartwatch, edhe e vendosa ndorë. Ma kam bo krejt që një ndër njerëz ma energjik që ekziston, dhe me thonë, adin që është Ana, unë e funksionoj, unë e derin 4 punoj, jam në mësimdanse në Don Bosco, tash 6 vite, kom punu në Mitrovic në shkollë të muzikës, plot 13 vite mësimdanse, sa që sinqerisht u lodha nga udhtimi edhe u vendosa, dhe me thonë, komplet me punë në Don Bosco, dhe me thonë, në arsim më bom plot 17 vite të uta që punan në simdanse. Kjo të regon që të pëlqen? Po, është e pa diskutushme dhe fatme i përshëndes gjithë nëzanës të mi. Hajde. Se e dojnë... Që me ronin, hajde me cake, qa për ju thu? Mësusja ju donë shumë, edhe sidomos klasët e para që më tirin mësusja muzike. Mësusja muzikës, edhe nuk është e letë, do me thonë, me menagju, me balancu, se si që ceka, kom nis me hup njëherët për du, mënyrën e të folurit, se kur ton kohën ki kontakt me... Jo, të kondu, ajo është të kondu ton kohën kjo. Jo, kur ki pun ton kohën me fmi, normal që ata gjdo detaj, gjdo biset tonën, do me tonë mu më shkujnë prind, ma bojnë a edin që unë gjdo dit e diti qka ki vesh, cilat vët i kin gjitë, qka ki vesh në kom, qka ki fol, do me thonë,
çdo detaj, mënyrën flok që shikom të regullune, sepse ata jonë, unë i thëmë si synxer, do me thonë, këtë sendet se kanë trunin e pastër edhe të kjartë, edhe, do me thonë, çdo detaj e blenë prej teje, je një figurë, pasqyrë, reflektim, qofse ai don në të ardhmen me u marë, me atë profesion edhe nëse s'don. Mjafton ai prej teje me i marë ato veset e mira, do me thonë këtë rast. Mirë po unë po flasë mënyrën e të folur, se ton kohën, unë e të i thonë sën, plom, sën, krejt e din fëmijët që po më shqeqojnë, unë i referuajmë qashtu. Edhe normal, për disa fëmijë, si term, ma kam bo, e pse mësu se ti na thu sën, unë i thëmë, po e dini syni që është i shenjt, apo sa është me vlerë tek njeriu, andaj qaq i thëmë keni vlerë ju tek unë. Ose thëmë pse plom, tash ata janë normal, janë shumë gjallë, po i thëmë unë e plumi është qaq i bukër, i thëmë, a i keni pa është pa fjallë, është i letë, është i bukër, edhe këta thëmë, po ka ato pluma të cilët nuk janë këtë bukër, ta di më të hepë edhe aty të bekun, po që, do me thonë, tash paramendon çdo klasë janë ka 30 nxënës. Tash ti çdo klasë ti ki punë me 30 fëmijë. Tash është shumë e lodhshme. S'kan shumë nerva ata? Po një herët jo. S'kan shumë nerva. A kishe bo dhe një fëmijë? I ke dy vajza dhe një djalë, nështë edhe një djalë, 2 me 2 mi bo. Unë i du shumë fëmijët, edhe sinqerisht nuk e mohoj asnjëherë. Shumë i du. Sot da ditë kom baby fevers që i thojmë, fevers më falni, kur dalim rrugë, kur i shoh, tepër ju du erën, i du shumë. Shumë e reo, po shikus nana 26 vjeçë, thash ma herët, me fat, shumë me fat. I ki shoqet është. Është shumë e vërtet, vajza e madhe, do me thonë, i ka bo 12 vjetë, aja që fatmirësisht 3 gëzojnë shëndet plot falë Zotit, aja veç më ka kalu me trup, edhe merret me volejbol, është sportiste, binjakët 9 vjetë Dana edhe Dari, 2 janë me sportet, dhe më tonë në fokusën e kom shumë ma tepër të këtë Dana në kemi qatje? Si qike, po, pasta ma erët, sa e urta. Anë shumë. Kom shiqan shikus kështu, shumë e urta. Shumë. është, i kom fokusën e kom të këta me angazhu në anën sportive, në anën, unë thëmë kjo ana psiqike të kun të këmit është tepër e rëndësishme. Nuk i angazhojnë në për kurse ekstra, dhe me thonë saj përket. Okej, dështon me një lanë, munët, s'munët, qatë sa munët, qatë sa e donë, po, nuk e mbi ngarkoj saj përket. Sa mirë, pëlqej ka. Që që fëmit, Dari, Dana dhe Aja, tret fatmirësisht, unë e shkoj me 3 në shkollë, edhe këtena me 3, se edhe më simdonë që jam aty. Po njëherit benefitet nuk është që kanë po flasë si mdonë se që jam aty, se pikrisht, kur jem shkollë distancona totalisht për këtyre. Pikrisht mësë me i bo fëmi tjerë me unë di keqë, sepse është ndjesi tjetër, ata mjafton, veç më të përqaf ty, ata e kanë grotësin e prindit, kur të ditë nuk e ndjenja aty. Pra ndaj, më patën kënë ty më përqaf, nuk du, edhe i din që po jo, ike. Momentin që hypim në kerë, edhe këta jënë fëmi shumë të afërt, ana e dojnë këtë kontaktin fizik. E pash. Ju thash, ju kom të regu edhe ma herët edhe shoqeve, sinqerisht rrethit të cilët më njojnë, e din që nuk jam t'ju mashtru, në të shumë të në rasteve, e di që shoqet kanë vujt për saj përket këtë anën e tableteve, telefonave, do më thonë, këtë screen time me pas limitune, ose me ju nalë, unë i kom lutë me najtë në telefon, edhe nuk kanë dasht. Sa me fata? Sinqerisht po, do me thonë, këta ka nevoj me najtë, me bo muhabet me ty, me diskutu me ty, faleminderit. Misht jelu muhabetet edhe e kemi, do me thonë, si familjet, duke marrë parasysh që Sheceka Dardani është i angazhim me punë, edhe... Ledzoj e qa për shkrunë? Hajtë, moshë një herë, hajtë. Ledzoj qa për shkrunë poshtë? Jo, këthej edhe, po bëjka dhe qatë, po mirë, jo, po. Pa ma poshtë, po të ma herë ta që ku si pëlqen Coca-Cola, e provo ta është të do. Thank you, e parar... Me qëllimi qita është të gota, hajtë është pak ma fancy, shikus. Shumë nice. Shumë i shishme. Ha? A, interesant? Shumë e mirë. Për me? Pe një edhe Coca-Cola në shien, edhe një herët të portokallit. Shumë interesant, e kënë markete për ndrysha, në qofë se për një me po të pëlqen. Jo, për një me po. Më nëshme shku me provu, edhe shumë kombinim interesant. Shumë kritike, nuk i bëj njerës me unë di keq, asë njerë.
mas pastave. E mbaj vetë, mirë po kur e du, se du edhe nuk... Duke hangër parës pasta, ta thash një koment, nuk e thash rasisht, thash, kishe mujtë me bo një emision, je super oratore, kjo emisioni ka vetëm 60 minuta, ti kur po fillon, s'po din me undo, po me të vërtit po t'ka hije, sepse ke edhe fjallore, e ke mendu në shatë kesh një emision? Po, fatmirësisht prej rrjetit, prej njerëzve, prej shoqërisë, nuk është që nuk e ko marrë si ide për me bo diçka tillë. Besoj që do të shkojmë te një edukativ, panel disa, kemi edhe një psikologet, kemi edhe fëmijë. Pikrisht kish me shku një emision i tillë. Nuk është që nuk e kom mendu, nuk është që e kom pas mirë, po unë jam tip një ADHD, kështu që gjithçka du me qenë në vi edhe jo perfekcion, se nuk ekziston perfekcionizmi, mirë po paka shumë, kur du me realizu, thjesht du me dit me i pas sendet në tavolinë edhe me dit sakt qysh me fillu, jo pastaj normal probleme që do erë keme i pas rrugës, është e pa diskutushme kjo anë, po nuk është që nuk e komendu, një herit me marrë edhe shumë si kompliment prej teje, duke marrë parasysh që admiroj mënyrën e moderimit tonë. O, faleminderit, e ta shtim emocionove, me të vërtet? Jo, shumë e vërtet. Pse? Haj, po më intereson të Se je vetja. Jo, vetja, e vërtet. Fix, unë mendoj momentin që donë se cili njeri, për qka do, edhe për një send, një gjë më thjesht, më bazik, momenti që donë me dalë prej vetës, unë mendoj që dështan. Unë e këtë mënyrë qasje e kam në të folur edhe me prindrit, edhe me fmit, edhe do me thonë, jam kjo vetja edhe normal që unë nga njëherë ditëm me gabu, po flas tash në të folur, në të shprehun. A për ndryshe, kemi pyetje nga publiku dhe komente. Jemi gati? Gjithë. Okej. Këngën Më falja të buzëqeshje nga shoqja e kolegja jote e operës, Violeta, të dua shoqja. O, e kom ditë se është, për ndryshe kom kjo është shoqja ime që njëm prej shkollës mesme. Sa që fatmirësisht kom pas fatin me pas kolegi dhe në punë, një herit e kom edhe kolege në operë të Kosovës, edhe një mike të vërtet, që më nje shumë mirë, edhe një herit nuk jemi të hatri asë njerë për me edhe nëse nuk jaknoj kongë. Atëre po e përshëndesim, po përshëndesim të ta këndojmë të këngë tani. Se ajo rastisht ka shkru. Duna se nuk ban, jo, sinqerisht jam tip i cili i qëndroj fjallës mas, edhe në këtë rast duna mja bo qepin. Një pjesë vogël. Një pjesë vogël, a? Ma fal atë buzëqeshje e më mbush me lumturi. Ma fal atë buzëqeshje e më mbush me lumturi. Asgjë nuk më kam betur, tani gjitha i humba, dashuria dhe gëzimi u zhdukën për mua. A qëtar dush me dhejtë s'komunal? E kujtoju natë takim me lotë dashuris, jetoj natë për qapim që më dhurove ti. Ja. E përshëndes Violetën. Wow, valla është këngë e fuqishme. O zot. Edhe si playback më kënon. O, faleminderit. Koncert sa ma shvejt. Kismet. Pa kësmet, s'ko, ama mos me lënë këtë kësmetin mas 5 vjetëve. Une që të kalzoj një fact se fëmive të në kohën, mam, une e mbaj shumë fjallin, sinqerisht po. Hajde këqyre, edhe sa ju thësha fëmive, a kena me shkutu në kismet, edhe dhe sa e mëson, jo kismet, po, a ka shansa koncert 2026? Po. Kry shikos?
shumë Banoni gati. e sinqertë. Cila është kënga që e ndëgjon ose e këndon kur je lumtur dhe e mërzitur? Të duam unë e Nino. Shoqja tjetër. E du shumë Sarën edhe Ninon. Une si muziciente na ndryshe e perceptojmë llojet e këngës, ndryshe i përjetojmë. Në të shumtën e rasteve, une, si kur jam idhnushëm, si kur jam gëzushëm, zakonisht, këto e preferoj dhe tek gjithë njerëzit, ndoshta mu me tinglu vërtet pak çuditshëm te një numër i madh njerëzve që s'para e dëshirojnë me ndëgju, apo e dojnë muzikën klasike, po muzika klasike është një ndër muzikat të cilat, sinqerisht në fat mirësisht kom pas fat edhe me kry master sa i përket solet nëndimit me sopran, për ndryshe. Edhe je pjesë e operës në filharmonisë. Fix, ndoshta me çka unë do me thonë e asocoj vetën edhe ndina rahat është tek muzika klasike, sepse po flas në të cilin jo operë ku ka tekst. Thjesht në diçka që ty nuk të shtin me mendu, muzikë klasike e kam rikthjemin e Mozartit. Okej, ajo është pa tekst. S'moj me shti me këndu? Jo. Hajtë, s'ko li. U krymo. Qaq. Cili ushqim të pëlqen? Love you. Ushqimi që mu më pëlqen është ushqimi tikka masala indian food. Kom hangër para do jave, keshëm Është ushqimi preferuar jemi. Gishtat me hangër. Nuk moj edhe ha me gishtat, tamon me gishta hat. S'bën ndryshe mu hangër. Normal. E di po e cek atash që duhet me cek është tipik që ajo edhe shion ma shumë tikka masala. Ti ke mësua edhe fëmijët më tregove? Fëmijët e admirojnë, do të thonë edhe tash ushqimin e djegst edhe cepër e dojnë shumë. Respekt për të utën, zemrën e Mitrovicës. E thash që më fillim me përmend intro e dikush e ka shumë. Je zemra e Mitrovicës, e vërtet? Po, vërtet nuk e harroj asnjëherë. Po flas shumë sinqerisht. Ma në puno. Sa dër Mitrovicën? Sa e du? A din çka thot djali jam? Qa thot djali? Ai e shpreh dashurinë në mënyrën më të bukur të mundshme, jo që është djali jam Dari, po vërtet. Thot derisa numri nuk nalet. Sa e Shumë bukur. E ka është fjalë e tij. Edhe unë po Mitrovicën e du sa numri nuk nalet, pavarësisht që unë e kom lind, jo më rrit në pjesën veriore të Mitrovicës, gjithë fesë fare fesë familja eme i takojnë, s'po më i me thonë tash asaj pjesë se s'po ndina rahat që po e thomë, po faktikisht në një situatë të tillë duhet me e cek. Andaj që kujtimet, fëmirin, lumëturin, gjdo të mirët keqe e kom kalu pjesën e veriore. Që sos kjo ngër Pereca? Pereca? Do të më arën, do të më shkuni e ditën s'kom qenë më të Mitrovicë, do të më shku për që do Perecat. Perecat nuk shkon java, pa i mongër. Fatmirësisht motrën e komenden Mitrovicë, kështu që neve na bjen me ardhë, ose kështu që Perecat po shumë. Jo, Perecat i kemi kështu. Kur do të kthehesh me një koncert recital? E zbuloj pra, 2026-ën? Në 2026-ën nuk do në me u mendu shumë. Do të kemi flakareshat aty ajo? Po, me shumë knaci. Me shumë knaci. Kur e thash që nuk do në me u mendu shumë, nuk është edhe letë kur e bën njeri një pauzë gjatë në ndojnë gjdo profesion. Nuk është çështje pa sigurie, absolutikisht është dëshira, është skena që ty të përmbush, që të mbanë dhe ty momentin që shkelin në skenë, gjithçka gërshetohet, bosh, një me skenën e muzicienta, çdo herë duke marrë parasysh live. Edhe nuk është lehtë një koncert, sidomos në Kosovë. Po, është shumë e vërtet, sepse është edhe çështja e sponsoruese në këtë aspekt, që gjithçka gërshetohen. Mirë po, unë mendoj kur është dëshira, kur është dashnia për atë punë, gjithçka mundet me u realizu, po ju premtoj që gjithçka ka me qenë live si çdo herë. Me orkestër, me një numër të madh të këngëve në tonat, kuptohet që i kemi qytetare, shqiptare, të realizume në mënyrën moderne, mirë po asesi mos me ja hup, do me thonë, mënyrën e këndimit edhe natyrën e këngës. Ka shumë për me folë për ty të u, ti je një artiste e madhe, nuk di, a e din të që vlerësohet shumë, unë vlerësoj shumë, edhe i ke mungu ekranit,
Jemi mësu me të pa me kënga më. Në thash, e pash në Instagram që ta kish bo vesa tek, flakaresha 20 vjetë, s'ki qare farë këndu flakareshën s'tash. Po, veç e kom fitin e fundit. Ja. Gjithmonë, stili jëtë ka identifiku me frizurat ndryshme, sidomos me aksesor. Edhe I ke edhe sot të vatët gjigant, që të bojnë shumë interesant. Ke shumë të shpi? Po, fatmirësisht, apo fatkeqësisht, qëtashti ndoshta kjo mbi ngarkesa ditore, nuk po kom shumë kohë. E ceka thash unë jam shumë edhane mas fëmijëve, çdo mëngjes do të me ju bo mëngjezin fëmijëve, po ta kalzoj një rutinë treve, do me thonë jemi të folë për 3 sendviqa ju, po për 4 se ka 2 ju bëj, do me thonë. Edhe do me thonë jam tip që e admiroj shumë ngjyrën e zezë, edhe e kom do me thonë në garderobën teme është komplet. E thonë me shumë misër. E flok t'i ka lyvet shikus. E keni shumë bukur. Komplimente, kuqja po të shkonë shumë. Do me thonë ngjyra kuqe është tash para ka 12 vjetë të uta e ka pas të në kohën kaftën bylt apo dark brown, edhe tash t'i vendosa pak një ndryshim. Për ndryshe fatmirësisht I kom kalu këto me kohë, si 16 vjeqe, 17 vjeqe, edhe jam shumë e lumëtën, sepse tash sinqerisht nuk është që më lënë më shumë për shtypje. Sa përket aksesorëve, çdo herë I du edhe I admiroj, thojt, do me thonë, mënyra me qenë pak ma unike, mës me qenë, jo me emitu nuk kom dasht asnjëherë, do me thonë, në shumicën e rasteve, po flasë shumë sinqerisht, shpesher ndoshta pikrisht e dim tash ti brendet tona të cilët fatkeqësisht nuk është që kemi shumë. Tash po bazohemi mos ti përmeni me emrat, po nëse shkon e blen, ti ke me dalin shesh ose dikon, ke me pa të njëjtën. Diçka që unë e vuj në këtë aspekt. Prandaj unë kom qef shumë me shku dhe në second hand me ble. Kom ble dikur edhe në shumë. Fatmirësisht I kemi tash ti pastrimet kimike që ti shkon e lan, jo edhe në shtëpi mundet për momentin që ti e zin. Pastrohet do me thonë për mua është shumë e rëndësishme me pas diçka që më identifikon mu, edhe nuk e shot të dikush tjetër. Nuk është që është diçka e keq që po une nuk nira rahat. Pra nuk e mshefi as njerë ku e blej, as nuk jam drejt çmimin, e kallzoj nëse kom blet 5 euro. Sa I ki blej qëto vot, hajde që? Nuk di cilat janë ka dalë. Që të kallzoj? Gjysa... Zara që të jom blej. Zara, e që po të kallzoj, jom blej... I kom ble vjetë në Black Friday, jom ble dikun 5 euro. Okej, super. Atëre, kur shohën e vot interesant, I ki dhurat prej meje. Po, faleminderit. Edhe këto nuk pëthëm si musafir që pëthojnë ta boj te, kur të gatujmë, kom e ti ble për një me vot. Faleminderit shumë. Jemi në fund, knatësi edhe njerë që të pata. Flakaresh, e mendova duke ndëgju, thash, mos e këndo, këtë po ta këndojmë mbyllet, ta mbyllet misionin bashk. Krejt në fund, kemi një dhurat nga Qa Alberto 20% zbritje, edhe 25% zbritje nga teknika franke, për ndryshe, edhe ishu ku që përna shetin këto momente nuk e keni dëgju më herët, po vazhdon Golden Week nga Qa Alberto, vetëm edhe 2 ditë ke ekstra zbritje, nga sot edhe 2 ditë, mere një fotele që shto që aty ta pash vajzën që aty që qërë po luhatët. I admirojmë, do me thonë, një ndër kushtet që është në shpi, është në fotele t'i kom pikë të do. Elektronike, jo, klasike, ashtu, abdin të manë... Ato drune, të kamini atë. Nuk I del moda asajna. Mos e ndrani kanalin, apo? Jo. Do ta mbyllim bashkë. Pa tjetër. Të u të krye emisione. A shkoj shpejt? Që ato tha shumë shpejt ka shku. Ka shte thonë? Knatësi. Edhe për mu ke knatësi shumë që të kisha sot, tash që edhe pse jetojmë në një qytet, nuk takohemi, kjo është interesant, por me të vërtet është bo një jetë vërë turbodizel, unë e quaj. Shumë e vërtet. Dinamike, super dinamike, po shijem vetëm kur po kemi ditëlindje, festa, Inshallah do Zot nuk shihem ditë këqija, kuptohet, sinqerisht tash qysh e teka më herët një jetë super dinamike për gjithë neve, po një herët mendoj që prej emisionit fundit ku e kemi lënë e nisëm më të njëjtën energji. Më vjen shumë mirë se të kisha me të vërtet. A është për kujdes dikush për ty sot? Ja. Sa e mora vesh vetë dhe vetë jemi grimua. Gjithë. Ej, që shi ki vo këto dzizat, me qka jesh min ku të regona? Ama shumë voni për shtypje, shumë detajiste. Më të regu, do me thonë, nuk e mbojnë men. Mirë po jonë disa shminka cilat I kom që aty fatmirësisht tash ka njësë dhe vajzat murit, kështu që masistojnë edhe këto. Ama shumë bukra se në gjyrë bakre, po bjenë sysh që kusë nuk e di sa arit të t'ju me pa, po te për mirë. Për mu,
si gjithnjë, Adelin Selmane, Adelina për flokët dhe grimin. E kemi Qaberton Franken, pra mos harroni Golden Week, Flown Flower Shop që jep jetë. Kjo lule është shumë e bukur, është lule e vjeshtës, nuk di sa e den, unë këto po du me ta adhuru ty. Sepse jesi një lule e vërtet, por ne nuk dhe të largohemi nga kjo skeni, isha duke të më poshtë sken, nuk dhe të largohemi nga Qaberton, nga kjo sken, për kryt në fundë dhe njerë, Skoti, Ponti, Monini dhe Uji Tepelen, uji më i mirë shqiptar për 30 vite, nga Argo Grupi, ta adhuruan Verën, mos haro. Vera gjithmonë cakrohet për momente lumturie, para se mu largu se kjo është ty haru. Ke dhurat, edhe një dhurat. Faleminderit shumë. Këto e ke, ja këto një qeset Moninit, për ndryshe ta kom përzgjet. Faleminderit se vërtet. Pastat e njëjta. Që pa të në emrin, ma falë dhe shikueza, të gjata. Se unë gjithëm shikuesve mos i thani pastat, sa i ki pa kompas që i thejnë qështu. Jo, ajo është ofendim për italianë, është e ki vrejt. Ofendim të kishin mytë me të batja i pastat. I bëfshin mirë. Që dolin ta është abedin? Zdija e kom edhe një kese, hajtë shumë azanej, se kalablak jo në shve. Najna shpje mëve. Ka, super. Tani e lidhëm nga me një flash, super është. Nërtanë. Ma premtove, besoj që shikuesit për të presin me Flakareshën 20 vite, para 2-3 jave shikuesi ka mbush kënga. Feks, 20 vite. Besoj që në koncert ta këndoni? Pa diskutushme, është diçka që neve na një vullë jona, një etikete cila njipemi me këto. Po njerët asë nuk më pengon, më burna, sepse kemi qenë vetëm 16 vjeç, gjysmë 17 kur e kemi këndu, kështu që është kënaqësi me pas një super këngë të tillë. Flakaresh, hajde. Flakaresh, bum, jepi flakaresh, s'ku që letat djek, kur ti as me gjirë se prek. Flakaresh, bum, jepi flakaresh, loti o kur i del, dita e rele qel. Flakaresh! Shikues, kjo është Dona. Dona, treguj shikuesve sa vjeç je? 9 vjeç. 9 vjeçe. Edhe te për fëmijë urta. Ka tentu pak ma herët me shti mamin me qesh, po mamin së shike. Nuk ja dull. E ka hangër ma herët një pjatë pasta, ti tregojmë shikuesve, ti për ma kësa e kramere. A i ka buona mirë, makaronat a kem pa lidhje? Shumë mirë ka bu. Edhe ma herët i tha te utës, qepro, lulja për lullër, ma herët i tha te utës, as kemi më artha mua. Kisha pas qape pas një restoran me makarona, edhe ma ne kisha pas aty. Knatësi dhe njerë që erdhe, ti rujtë zoti fmit, e si dje ti e re edhe njëm i bo 4, pse jo? Jo, unë e thëmë gjithdo herë, ishala do në zoti mi runë këta që i kam, e ju falë zoti ata që s'kanë, edhe një herët i runë gjithë fmit të gëzojnë shëndet plot, mendoj që planifikimi familjar në disodit është me do mos kusht për neve, fatkeqësisht, sepse po jetojmë, mendoj, në një situatë të tillë, por gjithsesi jo me lumtur që i kam 3 fëmijë, edhe tash e ceka dhe ma herët, shpresoj edhe don Zoti që ju fal gjithë atyre që s'kan, sepse është kënaqësi, edhe është pasunia më e madhe që ka mundet me gëzu një njeri këtu. Apo pim kafe? A pim kafe ti? Po. E pika kafe, shikues, të shkoj e pi kafe. Po para se me u largu prej emisionit, Dona, cila është pjata ushqimi ti preferuar? Qa të pëlqen mami me të gatu? Supë dhe makarona. Okej, e cila është pjata që mami s'din me bo heq mirë, edhe s'ja han? S'ka. Faleminderit. A shku? Hajde, Shku.